keqe, që në luftë nuk duhet të mbritet efektive. Ajo pjesa që ishte atje dhe i komunikohet lirimi im nga ushtria. Lirim nga ushtria, për arsye se ka iku në aksion me kokën e vetë. Kush e bërë të? Komandanti dhe ministri mbrojtjes, i asaj kohe. Kush ishte ministri mbrojtjes? Luana Daraga. Megjithatë, në luftë bën dhe gabimet, kuptoni, fajet dënohen, po gabimet bën. Dhe këta trupa, që e kishin dëgjuar tash atje dhe situatën e njihtin për kaq orë, që ne nuk, këta kishin vetëm kaq. Po kur ata kanë vdekur, ose janë robë, ne përshtarojmë këtu. Ne i dim ku janë serbët. Dhe ishin nisur ata, i kishin lënë vetë aty ata. Kishin marrë makinat ata grupet e tyre dhe finë. Gjatë kohës që këta po jesin, unë u bëra i gjallë. Kupton tash? E kuptoj momenti qendrës zjarrit. Qendrës zjarrit. Edhe ju them vetëm kaq, prisni në pac. Më fal, domethënë juve ju liruan nga detyra të vdekur. Po, i vdekur. Tash gjykoj unë. Cila ishte, pse u bë kjo? Se u komunikua para efektivi, se ti ishte më vete, po hajde. Unë gjykoj sepse para ishte njerë që sërbi ishte argument të thoshte, që Shqipëria... Ushtria shqiptare e para. Ndërkohë që thuaj që jo së shyni. Ndërkohë që ishte embargo dhe Shqipëria e para. E dyta, është justifikuar këta dinë menash. U vranë. Kushe ka fajnë? Kushe ka fajnë? Se ndërna të kërkone sa për fëmin, e mori a i me vete. Fajnë. E mori pa urdhër. Gjykoj që këto dyja kanë qenë. Nuk është të pyeta më.